Prej disa ditësh ka nisur puna për rikonstruksionin e rrugëve të brendshme të një bloku mes pallateve në lagjen 4 të qytetit të Korçës. Punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e Korçës janë duke bërë asfaltimin e rrugëve, sistemimin e trotuareve dhe ndërtimin e hapësirave për parkimin e automjeteve, e më pas puna do të vijojë me sistemimin e rrethimeve, si dhe krijimin e hapësirave të gjelbra, nisur nga kërkesat e vet banorëve. Punimet që po kryhen në këtë zonë janë inspektuar nga kryebashkiaku Sotiraq Filo. Sot jemi në lagjen 4, në blokun e palateve 2-4, mbi shkollën e infermieris, duke inspektuar punimet që po realizohen nga ana e ndërmarrjes të shërbimeve publike të bashkisë Korçë për rikonstruksionin e rrugëve të brendshme të këtij bloku pallati. Ka qenë kërkesë e këtyre banorëve që projektin e madh që ne kemi patur para pak vitesh në lagjen 4, ku u sistemuan, u rikonstruktuan, u asfaltuan pothuaj gjithë rrugët e kësaj lagje, ne tash trinim edhe te ky blok pallatesh dhe jam shumë i kënaqur sot që kemi mundësi ta realizojmë këtë kërkesë këtyre banorëve. Po sistemohen rreth 1200 metër katror rrugë dhe rrugica brenda këtij bloku, të cilat po asfaltohen, ndërkohë që do të vazhdojmë edhe me pjesën e sistemimit të trotuareve dhe hapësirave të parkimit. Besoj që me këtë investim të bashkisë situata në këtë blok do të kthehet në normalitet, ashtu si kundër është situata në gjitha bloqet e pallateve të qytetit të Korçës, ndërkohë që pastaj do shohim edhe ndryrjet e tjera që do na kërkohen nga ana e banorëve për sistemime të rrethimeve në një ndërhyrje në pjesën e gjelbër e tjera. Ndërhyrjet që po kryen nga ana e bashkisë janë mirëpritur nga banorët. Mizeria ishte me dhe Korça. Katës të dira veç pa të në koj ka pa që leku. Ta shi po kam të drejtë të fshi, të dalë të dilë me të dire, të fshi të pastroj. Jo dhe këshu. Jeni të kënaqur? Shumë të kënaqur, mire nga punëtorët, shumë të kënaqur. Në lagjen ku banojmë ne, ka që në vitin 1970 që janë për ndërtesa, nuk ishte vendorë. Ta shtje falenderojmë bashkinë për këto mirëmbajtje që po bëmë dhe që po na i regulon këto rrugë ka që mirë. Si ishte gjendja e rrugës? Gjendja e rrugës ka qenë si që janë ndërtuar banesat në fillim fare, do me thenë me baltë, me gurë, me gropa. Tani, kënaqemi me këtë punë të pastër që po bëmë bashkia. Para disa vitesh, Bashkia Korçë ka ndërhyrë për rikonstruksionin e të gjitha rrugëve kryesore të lagjes 4 të qytetit, teksa me këto ndërhyrje përmbyllet edhe sistemimi rrugëve të brendshme mes pallateve, duke krijuar kështu kushte më të mira jetese për banorët.